Nëse kuptimi i fjalës cool siç e përdorni ju është ky, Si shkencë. O, unë jam shumë dakord që po, jam me ty. Sepse dhe mua më intereson të jem me ty. Por, skuthe, unë, andej nga Shqipëria e marr me tjetër me tjetër tingëllim. Po Pra tash ne e kur më përdorim ki thonë për mu tjetër skut, gjë. kur më ki thonë mu skut, Shtifs, a ma ki thonë me ata të Shqipënisë, apo me ata që unë e kuptoj, se dhe çka po më intereson. Si? Se unë për shembull skut e kuptoj atë nxitsin, shtincin që ishtin dy veta, do me thonë pak si mshef. Gjë që unë për shembull i kom shti dy persona ballë në ballë, apo din. E kom pa këta që pelojmë, e ka një sen që nuk u ka ja thot, edhe i kom thonë pse ti s'ja thu kësaj, ose pse ti s'ja thu kësaj, jo kjo e tha këta për ty, edhe bum ka lind debati, u kriju situata. Unë Kështu ta që kam po du thënë me vetëm dit një herë në fillim fare kur Sule Bian kundër Lindës. Në atë moment të kam thënë, në të vetmin rast. Pastaj, fjalën Po s'kut skuthe me e ata ke të përdorur Shqipënisë ti. apo të Kosovës, sikur na që. Jo, unë ta kam thënë me atë të Shqipënisë. Që i bie? Në fillim fare. Që i bën gjërat jo pastër, jo bukur. Ah, jo. Jo, Ah, si të okej. s'ta gjej do se ne e kemi Okej, në skuthe rregull. dhe nuk kemi një fjalë tjetër për këtë gjë. Kurse, nëse ti e përdor për shtifs, nëse unë jam shtifse, ti je krye shtifs. Po, ato e bëj hap. Ose, Merita do me që thënë skuthe, krye skuth. Është, për ndryshe është zër me shti, sidomos këtë pikë luajs të pas parasysh që lojtarët njihen shumë mirë mes veti, kështu që duhet me pas një kapacitet, do të me pas një mastermind. Këto e tash për me bo pak nervoz Aurorën. Nejse, për ndryshe Auror, për ndryshe Hygert je skuthe.